700.000 euro është fondi që Bashkimi Evropian ka dhënë për Bashkinë e Tiranës për të ardhur në ndihmë shtresave në nevojë në kryqytet. Ky fakt është bërë i ditur nga nënkryetarja e bashkisë Jorida Tabaku, e cila tha se ky fond do të shkojë për mbështetje të këtyre familjeve, duke ofruar asistencë dhe trajnime të shumta, si dhe për t'i asistuar në hapjen e bizneseve të vegjel. Do të bëjë të mundur krijimin e politikave dhe kuadrin regulator për të mbështetur si përmarjen dhe biznesin e vogël, që do të krijohen nga grupe të ndryshme sociale, si persona me aftësitë të kufizuar, gra kryefamiliare, minoritete. Nëpërmjet këtij granti ne do të nxisim krijimin e bizneseve të vogla dhe të reja, do të ofrojmë trajnim dhe kualifikim profesional për këto grupe, do të bëjmë të mundur që të krijojmë shanse të barabarta dhe mundësi të barabarta për të gjithë këto grupe për të marrë pjesë në tregun e punës. Fondi që ne do kemi në dispozicion do të shërbejë për të mbështetur me grantet vogla krijimin e këtyre bizneseve, me mbështetje në hapat e para, por njëkohësisht do të orientojë ngritjen e planeve të biznesit, planeve të marketingut. Ky projekt pritet të vihet në zbatim në muajin tetor, ndërsa zonja Tabaku garanton se ky fond do të shërbejë drejt për drejt qytetarëve që jetojnë në vështirësi më të mëdha. Pritet që të filloj në tetor, do tjetë vetëm fillimi i politikave për zhvillimin ekonomik që Bashkia e Tiranës ka për këto grupet veçanta dhe do të shoqërohet njëkohësisht dhe me projekte të tjera për nxitjen e sipërmarrjes dhe për stimulimin e biznesit vogël, që ne kemi nisur gjatë vitit parë, po do të vazhdojmë dhe në vijim, në stimulimin e sektorve prioritar për zhvillim në qytetin e Tiranës nga njëra anë, por nga ana tjetër dhe në ngritjen e fondit garancive që Bashkia e Tiranës do të ngrejë në mbështetje të biznesit vogël.